Tëftuar dhe mi të radhës janë dy virtuozë e cilët janë antar ose janë themelus të duos Skupi, po atë nuk ndajnë vetëm pasionin rreth duos Skupi, por janë edhe partner në jetën e tyre të përditshme. Ftojmë në skenë Ermal Mehmetin dhe Jeta Mehmeti Starova, ose Jeta Starova Mehmeti. Mi mbrama, mi se erdhe. Ermal, mi se erdhe. Welcome. Mi se të gjitha, mi se të gjitha. Gjitha urdoni. Si jeni? Besoj se jemi mirë. Dukeni mirë, sot sikur timi të koordinuam. Unë kaltër, Ermalin ngjyrën e njëjtë të këmishës time, Jeta është diku në mes, më elegante në kaltërsinë e gjysmës sash, më pak më e pritur. Pa mirë, në mënyrë telepatike, sigur jemi marrë vesh. Kjo, mund të thuaj. Ne të dy edhe njihemi shumë kohë, kështu që ashtu është. Ka një lloj. Kjo është e bukur. Tani, unë prezantova si dy partnerë në shumë sfera të jetës së vet, përveç pjesës artistike edhe jetoni bashk, keni edhe familje së bashku. Koncepti i bisedës është i bazuar në disa foto në cilën ne i dëgjojmë, i shikojmë falni edhe i diskutojmë lidhur me gjithë ato që ndodh. Kështu që lutem regjin të fillojmë me foton e parë dhe nëpërmjet fotove bëjmë një prezantim të punës tuaj e kështu me radhë. Kjo është një foto e parë. Tu jeni diku jashtë ose këtu? Po. Ose një fotosesion, apo kjo është direkt e marrë live? Kjo është direkt e marrë live. Po. Vitin, nuk e mbaj mend sakt cili vit, 2008 apo 2009, gjatë një koncerti në Paris, që kemi patur ne të dy. Sa ko ka duos Skupi që funksionon bashkë? Po, që nga viti 2006, më duket që filluam ashtu. Që nga 2006, apo më shumë, të themi, më aktiv. Në atë mënyrën më të spikatur që nga 2008, do thosha unë. Do thosha, do me thonë. Po. Në këto foto e arshme, më duket është e lidhur po ashtu me këto. Në këto vite, krijimtari, keni edhe dy albume nëse nuk e bëjmë. Ashtu është, fix. Fix ashtu? E, që do, ha? Tash, për albumin e parë, do flasë shti, apo unë, apo si, t'ja bëjmë njëre. Ja, po flasë për albumin e parë. Po. Dakor, di quajtur duos Skupi. Po. I përbër nga një përpunim i muzikës tradicionale dhe disa këngëve të vjetra shqiptare. Por me instrumenta? Me këto instrumenta, vetëm me një violinë dhe me një flaut. Ideja është... Kjo është originalitet. Po, kjo është ideja që këto dy instrumenta të mbulojnë, të themi, një pjesë ose një orkestrë, të themi. Shumë. Edhe ne dikur performonim duke përpunuar atë muzikën botërore, mbase edhe klasike, dhe dalën nga dalë duke zbulu një potencial tek muzika jonë, do me thonë. Tek muzika që është këtu. Pa. Si mënyrë ma e mire prezentimit. Edhe këtu ngellëm, prandaj edhe lindi kjo albumi parë, praktikisht. Pas të sa edhe i dyti, paka shumë me të njëjtën ide? Me të njëjtën ide, duke performu në përbot, ja, si që ishte koncerti në Paris. Kam parë, keni mjaftë koncerti, ku janë vendet tira? Po ka, kemi qenë gjithë kundë, më thonë, në Francë, në Italië, në Gjermanië, në për Balkanë, në për... Kryesisht në Balkanike, gjithë ka, në Amerikë, gjithë ka. Kryesisht në luajtur pjesët Balkanike të në repertorin të. Po, ideja është kjo se, po, ne mendonim të vazhdonim në këtë frymë, jo se nuk do bëjmë prapë, mirë po albumi radhës lindi si një ide të themi i muzikës balkanike ose botërore, si që do thoshte një, ishte gazetar frances praktikisht në një koncert tonin, kur tha, shikon tha, stili ju është ky world music. Une kapa dhe e robrova në atë moment të mos dalë do me thonë prej asaj. Po, kjo është muzika, world music. Atëherë prandaj vazhduam me realizimin albumit të dytë i muzikës së lashtë Macedonase, ose këngë të vjetra tradicionale Macedonase. Provuam se si shkon dhe kishte një ndërthurje me albumin e parë. Okej. Paka shumë. Fotot që kemi zgjedhur në vazhdim, në fakt, flasim paka shumë për publikun të njohë. Foto arshme regjia, fletë për paka shumë në një kënd tjetër që njëzit nuk u ka njohur në televizion. Kërkojnë nga regjia foton e radhës. Këtu jeni në koncert, besoj me një jullë të padiskutushëm të skenës shqiptarë, është me në gjmijek pagarushëm. Këtu jemi në Prishtin, në koncert në katedralën Nën Tereza, këtu kemi mbajt koncert, ku këtu e emocionum divën e madhe botërore,
Nezhmi e Pagarusha, kjo ndodhi ky moment emocion me njërë mbaset që interpretum këngën e fundit, më thënë repertor, Baresha, edhe për ne ishte kjo një nderi madhë, sepse Nezhmi e Pagarusha është ikona e Sigurisht, ishte një befasi për ne, normal, duke patur parasysh edhe këngën e famshme, Baresha, cilën e përpunuam ne. Cilën ajo njihet me këtë këngë. Po, edhe na e bën si befasi praktikisht, edhe kur pam se është Nezhmia në sallë, edhe kur momenti kur e komplimentoj, do me thonë, mënyrën e realizimit të kësaj këngë, mua më lam mbresa, si të themë, është diçka e posaçme. Po, do kemi kënaqësi. Patjetër. Faleminderit. Foto tjetër regjia. T'japim pak ritëm gjithë të diskutimin, se më duke se po flasim për gjëra akoma më konkrete. Të gjitha këto janë të lidhur me punën tuaj. Midis punëve të përgjithshme që ti ke bërë Ermal, je edhe ke ndihmuar motrën tënde Ermira me Emetin edhe në fushatë. A shkoj nga fushata më duke? Po mirë, jo. Para disa viteve. Mirë. Apo një mbrëmje ka qenë. Shiko, jo, nuk dua të dal se kam ndihmuar në mënyrë të tillë. Sepse mua më tha se është një moment jo politik. Ok, po ashtu e që është e mbrëmja, më duket. Mirë mirën pa politikë. Këtu pranova, po, është diçka thjesht... Një mbrëmë. Kishte dëshirë të këndon, edhe thash, hajtë se po të shoqëroj atër. Shumë mirë. Po. Në këtë natë, nëse nuk ka bëjë dhe Ermira, ka lutur edhe në... Ka qenë DJ, më duket? Po si, o, si, ka qenë DJ, normal, ne si fmi, bashkë kemi fillu muzikën. Pastaj Ermira ka qenë muzikant. Na u ndan rrugët, po. Çfarë instrumenti ka luajtur Ermira? Violin ka luajtur. Violin njësoj. Po. Okej. Okay. Vazdojmë foto tjetër. Non ti mbetë violinës besnik, po besnik i jena muzikës në përgjithësi, do them, violina mbajt as instrument. Normal luaj edhe në këto instrumenta të tjera. Bukur ashtu. Foto e radhën fakt është pak a shumë një njohje që ne mund të krijojmë për publikun me familjen e ngushtë ose ti. Ermira dhe Zamiri. Si shkoni ju të tre? Normalisht para televizorit do të kalojmë mirë, po. Besoj se ja kalojmë mirë. Mirë shkojmë. Tashi Zamiri ka pasur disa detyra, e kemi parë edhe disa vende të reagoj shumë vërtet me në formë shumë dinjitoze lidhur me Ne jemi rritin këtë frymë, jemi të pavarur absolutisht gjithë se cili ka drejtimin e ti, mendimin e ti, edhe këshu veprojmë në mështë. Shumë bukur. Në base edhe kjo në ambana. Shumë bukur, dhe të më vjen mirë që të trejni të sukseshëm për këtë. Shumë. Foto tjetër, kemi disa materiale interesante, që në base janë interesante edhe për publikun. Ja ku jemi këtu me... Me voglushet e familjes tuaj. Voglushet e familjes tuaj dhe mami Ermalit, ha? Po. Kjo është vjera ime dhe nëna Ermalit, edhe nëna ime mjekosisht. Gjiria. Të thuet, nëna e dytë. Po, kur ka qenë kjo foto, ka qenë verës nuk e? Ka qenë verës, po në muajnë qershor ose maj, ose nuk jam shumë e sigur me... Ju jetoni bashkë ose e një... Jo, nuk jetojmë bashkë, jetojmë Damas, ata jetojmë në Lagjën Butel, kërse ne jemi në Lagjën Qajin, po ajo është... Ajo është... Jo të duke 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 jetur bashkë, se të gjithë thonë mirë bashkë. Jo, tu ne erdhëm në vizit, po, kur djali ishte akoma 4 muajsh, erdhëm të vizitojmë, se ata duen shumë djali Ermirës me djalin tonë, shoqërohen shumë. Foto arshme, për të diskutuar. Një gjë tjetër që ndoshta publiku nuk e di. Ja, ku kemi prapë me gjyshër, me një për embesa, kjo është babi jotë, një njohur i shkrimtaris Luan Starova. Po, kjo është baba im me dy më të vegjlit të familjes tënë, në më thënë tonë, kjo është djali im, me gjysh i veshur barë dhe zinë, dërsa me gjyrë roze, pijamen është vajza e motrës time më të vogël. Si ndjetë profesor Luani pas gjitha këtyre? Po... A i në njetën e vetë ka pas shumë suksese, po me gjitha me dojnë shumë herë këtoja trofetë? Mua, nga këndë vështrimi im, mendoj se e rinojnë akoma më tepër dhe i japin akoma më shumë frimzum për të vepruar. Unë e ashtu e përjetoj. Du të përse i spytin se më thanë që nuk është në spytin. Do më thanë, profesor Luani ka pasur një sërë sukseses në jetë, në krijimtarinë e vetë, në karirën e vetë, si në akademi e kështu më ra. Besoj, kjo është një kënaqësi tjetër që nuk krahasohet me gjithë ato para prakisht. Po.
Edhe ai vetë. Po flas nëpër të ti, po besoj që edhe ai vetë ndjeni këtë energji. Po edhe unë e them që më të rritë të familjes tonë janë në fakt pasuria jonë më e madhe, pa të cilët vështirë është të paramendohet përditshmëria, edhe unë nga shikuar nga këndvështrimi im, besoj se edhe nga këndvështrimi babit, këta japim edhe frymëzime dhe edhe akoma më i ri ndjehet pranë në këtë fazë. Erman, ne kemi studiuar bashkë në Tiranë, kur ishim student, këto lloj biseda as nuk i shkonim, as nuk i vinim në listë, po tash, u temi në do faza të reja në jetë ku tash këtu jemi para publikut edhe pa tjetër e kemi të t'i shpalosim ato gjëra që në base edhe i kemi bajtër fshek në atë ku, apo jo? Po, e drejtë. Në përgjithësi, kur kemi qenë adoleshente ose kur kemi studiuar, të themi, më vonë në Tiranë, biseda shumë me gjyshër, me fëmijë, me motivime të jetës, janë gati larkë nga realitet. Nuk ishin asë prezente, do me thonë. Jo, asë nuk diskutojshë. Ashtu është. Nuk ishim në listë, ne kemi qenë në kur. Ne pysnim njëri tjetërin ku sonte. Ku nesër, po. Kjo ishte motivi jetës. Po. E drejtë. Kemi një fotot të ngjashme me këtë, në fakt që është po ashtu me një për embesa. Ne jemi prej kur zgjodhën në premision disa fotot që fakt të prezentoj një natyrë tjetër që njëzit nuk e njohin nga jeta ju e nga familjë. Kjo është profesore Shastarova me djalin tua. Si e ka e me djalin se su pyet? Gramoz e ka e me. Gramoz. U emocionova se mote se kisha parë kaq të vogël. Të që kjo është me qëllim mrapa shkuan duhet skupi, e keni bërë kështu si promociona, jo përbes. Jo, kjo është, e kemi vënduar kështu foto, më thonë e kemi vënduar në ram në shtëpin tonë, kjo është një vizite nënës tonë për vizite për djalin. Në natyrisht. Foto tjetër? Po. Jo, është një gërshetim. Po, edhe ne i zgjodhëm paka shumë temi i këshumë të balansur nga të dy anët e familjes. Edhe në naime duke ta koma më bukur, mendoj në këtë. A, i jep nurë edhe prezenca e gramosër. Foto tjetër regjia? Bukur. Ja, ku jemi. Kjo ishte motivi që folëm më parë, po, kjo është gramozi, i ullur në karike të vozitjes, mbrapa makinës tonë. Kështu është gjithmonë kështu, haj, i disponuar. Po, kështu është. I disponuar, është në shumë të nekos i disponuar. Kjo është shumë. Vërral herë është i pa disponuar. Është shumë e vështirë ta shohësh të pa disponuar. Po, ti edhe gjumin kur e bën, është i buzëqeshur. Po, ashtu është. Se besoj ka kujt ngjaj si ka të prindrit të tillë. I disponuar. Po, po, po. Edhe në gjumë është i disponuar. Po, në gjumë nuk sollëm një fotografi të tillë mbase ose nuk. Po, buzëqeshet e ëndër. Po, po, vërtet. Foto tjetër që unë kam gjetur, në fakt që është Ermali. Foto tjetër regjia, ku është Ermali me djalin, aty duket më i lumtur në fakt, a këtë një bashkë njërë, po? Ja, jeta me gramozin. Po kjo, në nebirë, nuk do koment më te për kjo. Kaqë, tjetër atërë, ta shika edhe një, kemi zirë një babe birë. Që? A, kjo shumë e birë. Shiko, Ermali i lumturuar në maksimum. Po, kjo shumë rezaton kjo. Lumturi. Kjo fotografi shumë e mirë. Foto vlen 1000 fjalë, si ishte kjo. Kjo vlen më shumë se 1000 fjalë. Më shumë se 1000 fjalë. Mendoj se këtu ishte 9 muajsh ose ashtu. Ishte më i vogël, a? Tani sa është? Në një kafe këtu jemi ul pak. Sa është tani? 20 muaj i ka. 20 muaj, që nga po e zëjmë. Po. E shë që ka të bëj me studimet tona në Tiranë. Jo më kot ti i përmend ato. Pastaj do shoqërohen një ditë në këtë student këto. Ne si student kështu lloj foto kur të këshim menduar që nuk do të shihni me do i qenë si krenaria jon, nuk do të këshim menduar, po tani në fakt të dy flasim me shumë kënaqësi për këtë. Po. Kjo tregon se nuk kemi humbur nëpër korridoret e jetës. Jo, asnjësi. Ka shumë mirë. Tani ne duam të ndëgjojmë disa pjesë muzikore nga ju dhe desha të falenderoj për mundësinë që na dha. Faleminderit. Jo gjithherë mysafirëve u krijojmë mysafirët na krijojnë mundësi që na sjellin materiale nga jeta e tyre e përditshme. Ju e bëtë me shumë zemërgjësie dhe do t'i falenderoj për këtë, edhe për artin që ju bëni vazhdimisht në jetën tuaj. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë për ftesën, faleminderit për të gjitha. Do t'i interpretojmë me shumë kënaqësi. Faleminderit shumë. Thank you.
Thank you.
Ky ishte emisioni në mbrëmje me Agim Poshkën, du të falenderoj dy të ftuarëve të mi, jetë të falenderit, Ermal falenderit, besoj të kemi rastë në mundësi tjera. Falenderit shumë, jetë të mirë. Natën e mirë të gjithë, mirë pafshim.